Nuk ndryshon asgjë. Të shkot, është lolo, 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 me gjithë respektin që unë kam qef të kem, si shqiptar, që shteti im të ketë një fjallë diku. Nuk e ka atë fjallë. Ta fshim në memorje. Nuk jemi qendra botës. A nuk është ligjë kjo rezolutë, Manjan? Edhe herë. Në bas të ligjit, në bas të ligjit, politikën e jashtme, e harton ministri jashtëm, dhe kur i duhet parlamenti, në përmjet qeverisë, çon propozime. Kjo është ligji. Kjo rezolut, ka arnë kjo rrugë, jo, hajtë natën e mirë. Vazhdojmë, pra rra rruga ligjore, që t'jemi qartë një nga anë ligjore. Kjo është e vërteta, burtën e Po mirë, përta kjo është ligji. Kjo është e vërteta, burtën e ishtë. Ligjë për shërbimin diplomatik, me në shqipë, me keni qita një trek të gjë. Si bërë, si përshirë ku vëndi, në vendimarje, në rezoluta, për politikën e jashtme. Dhe po ju them, çdo fjalë që ka emrin rezolut është njësoj si komisionet hetimore. Keni parë gallatën që bën komisionet hetimore, që s'bën asgjë, njësoj, absolutisht njësoj. Sepse rezolut për t'i thonë vetes tonë ne që ne njohim veten, është idiotësi. Nuk thua asgjë. Rezolut që ne dhe jemi me Kosovën. Është autizëm, është thjesht autizëm politikon. Po pra, dhe e lem të gjë, po unë prapë po shkoj më tej. Unë po ju them që, si që mendoj unë të paktën, që shteti shqiptar, Republika e Shqipërisë, nuk ka as atë kredon që thotë Entoni tek Ballkani perëndimor. E cili është një nocion kuazi geografiko-politik i shpikur nga Bashkimi Evropian për të kriju ato kujtë një historit e tjera, një historit tjetër ke. Po, as aty nuk e ka. Do të kishte Republika e Shqipërisë, zërin e fort, në qoftëse, do ishte absolutisht, jo vetëm në një zë, po në çdo veprim, njësoj me Kosovën. Se do ishim nga 3 do ishim 5 milion. Nga 4 milion do ishim 8 milion shqiptar. Dhe fjala ka kuptim pastaj. Demografi gjithçka ka tjetër kuptim. Fjala e thon ka tjetër kuptim. Deklarata e kryeministit ka tjetër kuptim. Peshon shumë valla. Peshon komplet tjetër gjë. Me çka ke ardhur thot ai? Tani mos mendojnë neve, mos mendojnë që bëjmë rezolutë. Bëjmë rezolutë ne këtu. Edhe do të shohim mendim Vučići që Albin Kurti është nuk është më me Ramën, apo janë njësoj me Ramën, jo, jo. Dhe po njësoj. Prapa ai do kërkojë Albin Kurtin në negociat dhe Ramën do ta përdorë siç e përdor për ato interesa që jam dakordën. Nuk e lejmë ato argat leqet, por kjo është gjithë historia. Dhe i gjithë ky debat është debat idiot. Për ato tre fjalë duhet ishin 5 minuta, më jo 3 javë. Në çfarë se s'kishin gjë për të thënë këta, administrata e parlamentit ja bën atë rezolut që na e lexoi gazetaria këtu. Tre paragraf ishin ato. Tre ishin, po. Për tre paragraf, tre javë. Atëherë, tu e kisha arsyetimin, dhe unë nuk presi do ketë zgjedhje të gjitha. Tre javë, tre emisione.